Ma të nërruar shikuese a dy jemi sëri së bashkë me kushtet e motit, për orët në vijim dhe ditën e nesërme, Shqipëria para qitet kryesisht me këthjelime gjatë pjesës e partë të ditës e nesërme, në mes ditë do të kemi shfaqit të vërënsireve në veri, por e në zonat veri lindore dhe më pak në pjesën tjetër të teritorit, me gjatë pazitja vion sërisht e këthjelët. Temperaturat për ditën e nesme do të mbeten konstante gjatërove të mëngjesit, por pritet një rritje e letë me një 2 gradë, sërish në orte me zitës, duke bërë që maksimumi të njitet mbi 22 gradë Celsius, kjo në ekstremin ju përndimor të teritorit shqiptar. Përsa i përket kontinentit e Europës, do të vjoj me reshje shiu dhe dëbore, si aere, dhe me stuhi të forta ere, zonat përndimore dhe pjesërish në zonat qëndrore të Europës, dërko pjesa e madhe e kontinentit e Europian dhe kërësisht juglindja dhe pjellgu i mesdeut mbeten në dominimin e motit të këthjelët. Temperaturat për ajqitën të ulta në zonat përndimori ku do të kete dhe reshje dhe stuhi, por do të rritën në vlerat vlera termike në të gjithë territorin e Europës, kjo më e theksuar në zonat veri lindore të Europës, ku dje dhe sot temperaturat ka një qënë të ulta. Kjo është gjithë ka e përgatitu në lidhi me kushtet e motit në Shqipëri rajon, për edhe në rangë kontinenti, bashkë